Mirë se keni ardhur në program, ish dashur Lana Del Rey, Blue Jeans, ishte kënga ora është tani 9:34 minuta. Ju jeni me klubin e mëngjesit, valet e Club FM në 104 edhe në ekranin e Club TV-s. Unë duaj që të mirëpres këtu një mikesh që kemi sot për herë të parë në klubin e mëngjesit, kështu që mirë se ka ardhur. Faleminderit, mirë se u gjej. Është Iris Xholi, miq dashur nga TEDx Tirana. Është një event për cilin do flasim pak sot. TEDx-i ndodh këtë premte në orën 7 ngrihet sipari. Në orën 17:00. 17:00 ngrihet sipari dhe kjo është si vend ku mbahet? Eventi do mbahet në Muzeun Kombëtar. Në salën UNESCO. Në salën UNESCO në Muzeun Kombëtar këtu në kryeqytet. Atëherë, njerëzit kanë filluar të dëgjojnë që do të organizohet TEDx Tirana dhe duhet thënë që kanë ata që e dinë se çfarë është, kanë ata që nuk e kanë fare idenë se çfarë është. Unë doja që të mendonin për ata në radh të parë, për ata që se dinë fare se çfarë është TEDi, ç'është ky TEDi, kush është ky TEDi njerëz, si e kanë mbiemrin që na vjen këtu në Shqipëri për herë të parë. Por që unë do t'ju them për sa më përket mua është një event i rëndësishëm, miq dashur, prandaj edhe e kemi Irisin sot këtu për të na shpjeguar, sepse mendoj se ja vlen që dëgjoni edhe të kuptoni pak se çfarë është TEDi. Çfarë është TEDi, Iris? TEDi në radhë parë nuk ka një mbiemër, është vetëm TED me tre gërma, ka dhe nuk është Arush Pellushi. Jo. Dhe jo, ajo është shumë e rëndësishme për t'u thënë që nuk është Arush Pellushi, por megjithatë është shumë i lezetshëm, ëh, domethënë nuk pushon si qenuri i lezetshëm. Është lançuar në vitin 1984 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kaliforni, në ato inkubacion idesh që është Kalifornia për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe është një konferencë, multidisiplinore, e cila sjell në skenë disa nga idetë më inovatore dhe disa nga njerëzit që kanë guxuar nëpërmjet atyre ideve të lançojnë platforma për të ndryshuar botën. Pra këto janë konferenca të ideve të rëndësishme. Mund ta përkufizojmë kështu? Jo vetëm të rëndësishme, të ideve të reja më së tepërmi se sa të rëndësishme. Aty ka patur nga këto ide të rëndësishme, sikundër ka qenë ish zëvendës presidenti amerikan Al Gore që ka lançuar fushatën e tij për ngrojen globale. Bill Clinton që ka folur për problemet që janë në Ruandë, etc., etc. Kush janë disa nga personazhet që kanë folur në vite, e di që ka pasur pafundësisht evente TEDi, konferenca ndryshme, por disa personazhe për shembull që publiku ynë edhe i njeh, që kanë qenë pjesë të TEDit. Okej, unë dy emra i përsërite, këto ishin politikan fatkeqësisht, le të kalojmë tek ata të cilët janë të botës së artit, muzikës, rocker i famshëm i U2, Bono. Ka qenë në TED. Ka qenë në TED më shumë se një herë faktikisht dhe ka qenë fituesi një çmimi TED. Si folës patjetër. Dhe ka qenë fituesi një çmimi TED për një iniciativë që ai lançoi në Afrikë. Po unë di Bill Gates për shembull ka qenë. Bill Gates ka qenë më shumë se një herë. Mund të shohin në YouTube. Stephen Hawking, fizikanti i famshëm. Cambridge. Po, nëse shkojnë në YouTube, njerëzit mund edhe të përfitojnë një njohje më të madhe. Jo vetëm në YouTube, mund të shkojnë edhe në website-in në zyrtar të TED, TED.com, aty ka të tëra video të ndara edhe nëpërmjet seksioneve, për shembull nëse është frymëzues, nëse është shkencë, nëse është teknologji, etc., që bën pak më të lehtë për njerëzit që të kanalizohen aty ku ato duan, në fushën e tyre të interesit. Absolutisht. Okej. Për herë të parë kjo konferencë zhvillohet në Shqipëri. Nuk është hera e parë që zhvillohet në Shqipëri, hera e parë zhvillohet në vitin 2010 në Shqipëri, TEDx Tirana. Kjo është hera e parë që ne e sjellim në Shqipëri. Domethënë ky grup organizator e sjell në Shqipëri me dëshirën e mirë për ta vazhduar. Domethënë kjo ka qenë ai ambicion që ne kemi në vete, që tani që e sjellim, le ta sjellim mirë, ashtu siç duhet, me të gjithë formatin e bukur të TEDit dhe me ngjyrat që e bëjnë atë unik, dhe mbi të gjitha të krijojmë atë vazhdimsi, e cila i shkon për shtat TED, jeti shkaktarja kësaj? Pranoj që jam unë shkaktarja e kësaj, por që pa ndihmën e shumë njerëzve të cilët unë dua t'i falenderoj, Gjerasin t'i falenderoj nëpërmjet valve të radios sot, do e kisha të pamundur. Inkurajimit vazhdueshëm, punës vullnetare që ato kanë dhënë vazhdimisht, jam pothuajse 5 muaj që grupi organizator ka punuar non-stop. Pra ju keni formatin e një konference për sëmbari, pra sepse formati ka përshtypjen që ju kufizon, ju vë ca rregulla që ju duhet i zbatoni, por në një farë mënyrë këto janë me guid se si mund të organizosh një konferencë ashtu siç duhet. Absolutisht, dhe për në Shqipëri ky lloj formati, me të thënë të drejtën, më tepër se sa të limiton, ta bën jetën pak më të lehtë, sepse nëpërmjet formatit i mund të thuash që, okay, kjo është e lejuar, kjo nuk ma lejon, etj. Dhe me të vërtetë nuk prishet me njerëzit kështu. Absolutisht po. Domethënë kjo në një farë mënyrë na ka ndihmuar, kështu që të qenurit me licencën e TED
është goxha mirë për të qenë në Shqipëri. Më shkruan kam përshtypjen që ky zotria këtu quhet Rion Kristo, thotë të lutem thuaj Elisit që unë do të vi, thotë, po s'më lejon Facebooku që të shkruaj. Wow, faleminderit Rion, sepse për pak deshta hoqëm emrin nga lista e të ftuarve. Do të vi thotë Rionit, është ndiqim në këtë moment. Atëherë, organizohet TEDx Tirana dhe do të jetë të premten në orën 17:00 ngrihet sipari në Muzeun Kombëtar këtu në qytet. Cila është tema që ju keni këtë vit? Ne kemi menduar që tema për këtë vit të jetë diçka në linjat e rimendimit, rikonceptualizimit. Është, mund ta them më mirë në anglisht, sepse është diçka e cila është bërë si jargon, është reshaping boundaries, reviving passions and recreating a vision. Pra të ndryshosh kufit, të rigjesh pasionin edhe të krijosh një vizion, sepse kjo është më e rëndësishme sot në Shqipëri. Dhe megjithëse jemi përpara zgjedhjeve, kështu që kemi vendosur që ta bëjmë pikërisht tani, sepse duam t'i themi njerëzve që ka shumë gjëra që ndodhin në Shqipëri, vibrante, të bukura, dhe jo domosdoshmërisht lidhura me politikën. Politika nuk është gjithçka që është në Shqipëri. Kështu që hey, ja ku është TEDx Tirana, bëuni pjesë e saj. Ktheheni vështrimin këtu dhe inspirohuni me idetë e atyre folësve, të cilët janë kompletisht veshur nga jargoni politik, dhe që flasin vetëm për idetë e tyre. Unë mendoj, nëse mund të më shpjegosh, unë mendoj se ti ke shumë drejt kur thua që ose jo vetëm ti, por janë shumë njerëz që mendojnë kështu, që ne kemi nevojë për ta zhvendosur pak mendjen nga politika, sepse mendjet më të ndritura të këtij kombi absolutisht nuk janë politika, asnjëra prej tyre, mendoj unë. Kështu që ne mund të gjejmë ide dhe frymëzim dhe fillesa të reja në njerëz cilët asnjëherë nuk janë përfshirë në politik, por që kanë qëndruar jashtë saj, edhe kjo automatikisht në Shqipëri çon ata larg vëmendjes, sepse të gjithë lajmet hapen 20 minutat e para janë të gjitha me politikë. Politik. Njëri më koklop se tjetra, por gjithsesi, mfal, për shpresën e duat ashtu, por ndonjëherë ndodh edhe kështu, duhet që rifokusohemi në një farë mënyrë. Kjo na jep një shans. Po absolutisht, dhe më tepër se sa ne mundemi të, ne duhet të. Blendi, ka ardhur koha, na duhet pak hapësirë për ato ide të cilat me të vërtet vlenë dhe janë të shumta në Shqipëri. Dhe është e mrekullueshme të shohësh se si nga momenti kur ne e kemi lançuar këtë iniciativë në rrjetet sociale, por edhe në websajtin ton, numri i personave të cilët kanë treguar interes, dhe jo vetëm për të qenë pjesëmarrës në sall, por edhe për të qenë vullnetar, është i pabesueshëm. Domthonë ka qenë një ndër surprizat më të bukura që më ka ndodhur mua me TED-in. Marrim mbi 30-40 mesazhe në ditë, studentësh dhe njerëzish që thonë, "Wow, unë dua këtë iniciativë. Faleminderit Zotit që tashmë është në Shqipëri për të qëndruar dhe si mund të bëhem unë pjesë në kohën time." Kështu që pak e nga pak, domethën fjala është përhapur dhe këto janë ide të cilat me vërtet duhet të gjejnë më tepër kohë. Edhe mbështetje. Edhe mbështetje. Po do të pyes, sepse e di që numri i pjesëmarrësve në sall, aty që do të jenë anësia është i kufizuar dhe kjo është gjithashtu për shkak të rregullave të TED, sepse nuk mund ta mbushësh atë pafundësisht. Sa njerëz do të jenë aty? Të ftuar ne kemi vetëm 100 të ftuar, domthonë ftesat janë dërguar tashmë përveç ftesës tënde që e kam unë sot këtu në dorë, zyrtarisht dhe shpresoj. Nëse kjo intervistë shkon mirë, do ta marr. Shpresoj. Janë vetëm 100 të ftuar dhe pjesa tjetër pastaj do jetë grupi organizator dhe vullnetarë. Ka qenë lodhshme kjo të përzihesh 100? Apo ka qenë lodhshme, sepse këtu në Shqipëri nuk është dhe shumë ajo kultura e të konfirmuarit ose jo. Të kthejmë përgjigjet. Nuk të kthejmë përgjigjet dhe ti mbetesh në dilemë dhe ti ke atë 100 numrin 100 që ke pafund njerëz që të marrin dhe thon po un dua të jem aty dhe ti thua po prit sepse unë ende nuk e kam të konfirmuar. Kjo ka qenë më e vështirë. Ke frikë se mund të mbetet bosh? Jo, kam frikë më tepër se sa mund të mbetet bosh Blendi, që nuk do të jap mundësinë dikujt tjetër që të jetë aty, sepse ka kaq shumë që duan sa. Kjo është ajo që po më trëm. Megjithatë, edhe po mund si jesh prezant në sallë, ka një mënyrë për ta ndjekur tetin. Absolutisht, dhe ke kjo un dua ti më shoj tema së fortë sot, ju mund të ndiqni online live streaming në përmjet faqës sonë të internetit www.tedxtirana.com. Gjithashtu do kjetë edhe dy pika në Tiranë, cilat janë në zonën e ish bloku, ku do të vendosen në LED screen TVs dhe ku kalimtarët e ndryshëm të rinjt mund të grupohen dhe mund të ndjekin live. Edhe diska të fundit, ju thatë që do të ketë 10 folës, mund të zbulojmë do njërin për tyre? Ah, po, pa tjetër. Në zonë e hapa website, në kam të shumë. A mund ta shohim një sekond? Ai agosht. Kliko pak tek. Kam edhe unë një pyetje, a mund ta shohësh, domethënë në rast se ti ke live dhe ti je, domethënë nuk ke kohë që ta shikosh live streaming, a mund ta shikosh
absolutisht videot gjitha do të, domthonë videot, fjalimet të gjitha do të regjistrohen në mënyrë shumë profesionale nga dy kamera televizive dhe ato pastaj do vendosen online dhe në faqen zyrtare të TEDx-it, në faqen zyrtare të YouTube-it edhe në website-in ton. Kështu që do kenë mundësi njerëzit për videot që do jenë në shqip do jenë titrimet në anglisht dhe për videot që do jenë në anglisht do jenë titrimet në shqip. Kështu që gjithçka do të bëhet në mënyrë sa më profesionale të mundshme. Kështu që ne mund ta ndjekim domethënë edhe live edhe më vonë, por që do jetë herë para. Unë të uroj shumë sukses Elis. Faleminderit. E di që është vështirë, e di që je nervoze se koha erdhi, por që jam shumë i bindur që do kaloj shumë mirë mjaft ftesën. Doja më jep konfirmimin, meqense jemi live këtu. Do vi. Shumë mirë, u krye, bac u krye dhe kjo. Në rast se do të ngjelet në një vend bosh dhe nuk do vi, mund të më thrasë shumë. Në qoftë se të vjen një njeri shumë i gjatë që duket i mbuluar kështu dhe me kafelen kokë mund të jemi ne të tre njëri. Të bëjmë atë. Faleminderit Elis Gjoni, miq dashur nga TEDx Tirana do të jetë të premten orën 17:00 ngrihet sipari në Muzeun Kombëtar këtu në kryeqytet. Mund ta ndiqni edhe online nëse jeni kurioz. TEDxTirana.com është faqja e tyre në internet. Kthehemi pas pak. Ju mirëmëngjes.